Përshëndetje, Dan. Përshëndetje, e nderuara Rona. Pse që e prapë, se prapë jemi në takim. Sa, po kjo takim ndryshe. I me fur realitetin, po du me ditë se çka më ke thirë, ta keme më kërku falje, kisha do shumë e një, realisht. Nëse mund është urdhna, je e lirë. Kam zgjedh ta kem për me të kërku falje, do më thamë për gjithë këto periudha që i kena kalu këto, gjithë ato skena që ti kom ba ty, se seriosisht, unë si rënë sa këshëm ditë vlerën, sa të kom pas, do më thamë që të në studio për me të njoftë, Po e kom hup një shansë, dhe më thonë me ty që kom pas, seriosisht gjithë ato javë që kom hup këtë, ato javë kisha mujtë me që me ty, edhe me të njëftë ma shumë, ma ofër, edhe... Nuk pajtona, seriosisht pajtona me ty se ti... Ma ke u besimin komplet, ma, nuk përmuj me të besu. Jekon pëlqimi jem, i parë që e kom pas në studio, e tash nuk jenë asë një ndërë. Pëlqimet e mija. Nuk është problem, thjeshtë unë të kumë thirë me të kërku falje. Okej, edhe unë e përdu të shka me të kërku falje. Po të kërkoj falje që të kumë besu ka shumë, i ka parë. Po të kërkoj falje që të kumë nejtë besne ka shumë. Ti, në malje ka mënur shumë me mullë poshtë, po mu nuk më nësh me mullë me këto fjallë që ti thënë te, se në ty asë nuk kumë dhënë shpresa, asë nuk... Jëmë shu që atë shumë që ti mu më ke besu, se pika por, ti me mu nuk ke folë kortë, nuk më nëshë me thonë që ty unë e të kumë shlu, të kumë besu që atë shumë, se ti me mu kortë nuk ke marë, heqë. Ti mu më ke dhonë shpresa, a i dhonë? Qfar shpresa të kumë dhonë? Po më ke dhonë shpresa. Qfar shpresa të kumë dhonë? Më ke dhonë. A një thumë a një shpresë? Edhe në momenti kur mi ke dhonë shpresa, ti e largu prej me. Po, skifa, e të kumë dhonë shpresa që unë jam dhonë qatë shumë apë për te, dhe më thonë jam unu me ne ka për te, Po ti që shke me besu, kur ti mu së më ka nejt ofër? Kumë besu, Ronë, ti kumë besu fjallë. Besimi jo që onë e jam dha maseja, po? O, Ronë, ti momentin që tu kërë e nakon ta kemë dyminosh, ti mu më ke thy, komplet. Të kumë thy, po, shumë e vërtej që të kumë thy, po. Edhe? Po më përqatësan... Nuk po moj me posu në një farë, nuk po moj me posë besim atë ti. Ma ke hu besime. Okej, së është problem, është e drejta jo të jam besën, a nuk më besën, po ne nuk më marrë këtë takim të fundit, as me të sulmu, as me të ullë poshtë. Nuk po du me të sulmu aso, në veç po ti thonë fjallë që i ndi. Okej, one e ku marrë, thjesht me gjithat shpresën që one halo e konë, dhe të nërma gjithmonë shpresë a thonë vdes e fundit. Edhe në kam e nejtë dhe qa ditën që ka marrë një ditë qa e shpresë që na dy prapë kina me folë. Edhe për qa qëllim ku marrë me të kërku folje prapë që pëse nëherë ty të kumë ba mu lëndu. Jo nëherë po të kumë ba. Êshtë shumë e vërtit të kumë lëndu ekstrem. Për atë sen të kërkoj shumë ekstrem folje. Nështë ta një ditë i vetë kemi kujtu ose kemi ronë e jepë shmonë edhe kemi ma folë. Presë. Nuk e di, është diçka që dhëtë me menu shumë ko. Besoj është e të mërshme se unë që akum përjetu në atë kohë kështë që seriosisht asë nuk mëj me të thonë më falë për diçka kur s'kum bo diçka keqë për ty, asë ndaj te, asë kur gjo, asë ndaj ati, asë kërkujt këtë në studio, edhe senin ma të kjeqin që ka ndohë këtë ma ke boti mu, me thonë diçka që a kena dosh na me njësë, e ke këput edhe unë e vetë s'kum ujtë ma me vazhdu, për këtë pjesë kërkoj falje nëse unë e s'ku mujtë me vazhdu, po nuk më kalon zemra me vazhdu, se di, është diçka që... Diçka që realisht më ka prejkë. Më ka prejkë shumë edhe... Nuk e di. Më ka bu muni shumë kesh në atë kohë. Po saj përket këty në senëvë, na... Jo na, po fulli për vejti, unë. A peti i humor kom të mija dhe ju më qunë kom, më dosh me vazhdu, po jo me pëlqimin tënë, jo pëlqim dajtema, s'ku mujtë. Falë shumë, po këto më baron gjithë shka, ishte një ko shumë e mirë me ty, e vlerësoj shumë, po nuk shëtarë me ma mes njëve. Po më vjen kesh shumë. Për mu ishte kaqë, fanderit shumë për gjithë kuën që ma kreja dhonë.
Besoj ishte taman nisë qarim. Më thonë e ti shta me thonë ty që faleminderit shumë për gjitha ato tri javë që kena kalu bashk. Seriozisht me ty jam kanë shumë e lumtur, jam di shumë mirë me ty. Edhe gjithmonë e kam atë shpresën që një ditë kam i kalu gjithë. Një ditë kam i kalu që ato ndjenja që kam pas për ty prapë me ty kanë me rikthy. Shpresoj e donë. Ma shumë unë e s'kam që me thonë. Shpresoj me të po nalë dhe ma nalë, po ju me njerës të rëthun të gabun. Faleminderit. Gjithë herë i shala mirë e ma mirë, po asë njerë më së ngut në veprimet që ti merë, se i shkon njejtë si kur veprimi unë mes me jetë e. Që që vandiri shumë që keve në takim e mu, se e këm pos edhe bring zemër me ti thonë që të fjollë, edhe ti thash, kështu që jam ta shrahat edhe mujna me vazhdu se cili rrugën e vetë. Që kemi si bukur Arona? Përshëndetje Arona. Po bëllë qefi, që përshëndetje se për në me i kam shumë do gjona me ti thonë, që i kom me ndu gjatë gjithë saj kohë, dyqësh më kanë bledhë. Branda dhe së përmëj pa ti thonë, dhe me ndrej që kjo është momenti ma i dur, që në me të kërku falje, ose ndjes, për takimin që i kemi pasi e në parë, faktikisht të pa të përqy shumë njëra qysh doke, që të jeshtë shumë e bukur sytë, forma dhe ngjyra syve më pëlqen ekstrem. Edhe kur fillova, diqysh ndohet, tani kur e kom pa reprizën, e kom pa unë i faloje me fjallë, ka pak, a bëdhen, se di se së kom dit me të përshtar më njërë që sharak, a bëdhen, edhe diqysh ndoshta e kom shkatru një mundësi që ka mujtë me ndodhë, a bëdhen, se di kur. E për që ata jom pak pishman edhe kërkën djes, nëse kom bo me undje keq, ose nëse ta kom shkatru nëj mendim të mirë që e ki pasë mendje, rrëtë neve dhe. Për ndryshë, së përdi, sot kom njoftë, në basë takime që e ki pasë, e di që e shumë i që ke mirë dhe di që e meritën me kone lumëtë. Se shumë e ki shpirtën e bardhë dhe e shumë emocionale. Emocionu se e ndjeshme. Faleminderit Adore për këto fjallë. Po, për ato fjallë që ke thonë ta kem, pa ka bëdin një mprekë se ato fjallë të diqyshe ke qitë si të kishë, si me kunqa, dhe në faktu në nuk i ko marrë vesh. Edhe masa nej, dhe më thonë kërë i këna bërë... Së dysha mu bështarë, ka pas fjallë, ka morë kuptime ndryshme, për së kona i qëllë në mikes. Po, dytë kemi i, a bëdin lojtë fjallëve që i kemi folë dytë, a bëdin? Po, i më bërë më do kesë. Pa ka shumë, a di, ta në masne, unë një shakesha, po këpëtën se s'ti ko marrë vash fjallë që ti mi ke thonë mu. Edhe në ta këmë thonë përgjigje një duhur, ta në kërë i këna po emisionin e ko marrë vash se qa ke thonë ti, dhe më thonë. Ta në pak, për një me jëmë di keqën, e? Pa pe gjithë se si jena njerës duhet me falë një një tjetërin. Qësë, edhe unë disha me të kërku ty falje, dhe më thonë qofë se najherë. Këm gjëndu me fjallë në emisionës e të këmë thonë, këmë mullë përshët, apo dhe qëka të kërkër shumë falje, se seriosisht Adore, jë shumë një djali mirë dhe e manë menë kërë ke pasarë në emision, të këmë thonë që seriosisht emisionit i ka mëngu një djali si ti, edhe vërtit jë shumë bëllë emisionit që shë full, që shë qëtë ka njëherë do fjallë interesant e jë shumë inteligent ka fjallet. Oke, për marë si kompliment. Si të pak, si me emocione jem ka foli me ty, se di pësa. Oke, di që përthu më njërë serioze, në jo më njërë ironuse. Fajnderi shumë. Që jam shumë mirë njëse që kam njëftë një djallë si ti Adore, edhe shpresoj që kena me pas një miqësit mirë, edhe pse tash për përfundon e misioni, shpresoj që krej që tu që e në studio, kena më konë gjithmonë shoqënit mirë, me kalu gjithmonë sa që shimi, ose flasmi më përshëndit, se kemi kalu kohë gjë mirë me krejt. Uraj, uraj, edhe në shumë më rajt që kemi me kriju në e kritim të mirë në talëme. Pse jo, krejt që kam e në ambetë një kritimet. Shtë që... Faleminderit shumë edhe për në takim që ke zgjith. Ka që kisha me thonë. Po, vizit, që ato se di, ku e kumpo dhe i dit, adin e ta në fash që është bre pëse kështë, adin, se shumë që kemi jo.
Po se di një kom qasit, se nuk kom asë një planifikim këtë që ndodhë spontanisht, la bëdhe në delvalet ashtë prej emocionit që kriot. Shte, vjen mirë. Ka që kisha me thonë, e vishdi isha me thonë që uroj fat, edhe i shala të njëten, të shotu të lumëtur, edhe gjitha që jenë këto. Amin, shala, gjithë fëndeshë. Amin, dirit. Ke. Shëndetje, Runa. Por shëndetje, Re. Shka lëve të, ha lëve sëtë. Mirë, falim dhere të. Vje mirë, jo, ja shumë pak zhegu, po është edhe sezoni pak ku në mundon atë aspektin negativ, se në mundon gjithere kjo ambient. Kanë me në mungu krejtë, normal. Normal, që dim që në mundon, po shola si kena të fundit të sezona. E shala. Si dhe që tjetë. E, ta kemë të kumë lypone? Po. Se, kena pos dhe mësë marveshje, është atë kumë ofendu pak. Po e dijem njerëz, gabojmë, kemë gjithë momente, gjithë do kosh i ga ato të këqijat mirat, po që si këthejme e mdojmë, këtë sene janë ma trimni, thojnë është me falë, se so me vepru. E, kur falë njerëzit janë gjithë herë, është një mirësi shumë e madhe. Për ata këmë dashë sinqeresht me kërku falje, se do dhe në këtu, e më vje mirë, diqka tjetër s'kam që me thonë, se kiti diqka. Normal, edhe në ena njerëz, du të me falë gjith Filim nuk këmë dasht me ta falë, se thjesht të ka një moment që nuk këmë dasht me falë. Se që ke thonë ti, për një men, kërkush nuk ka kish falë, po apet të ne, hajta pëdine të i kalova pak, me si qëtu pe kaluj në kohen, jena bo krejtë si familje dhe prap, okej, edhe onë të kisha kërku falje që nëse të kam më fëndu ose të këmë thonë najherë nëjë se në të keqe, të kërkoj falje, në që fëse ndi keqë prej meje. Po, gjithë sësi, prap, jemi shukë, jemi bosë familje. Shpresoj që edhe tjerat sezona, tjerat vite, kena mu konë gjithmonë bashkë, kemi me kalu bashkë. Po, normal, normal të jenë që ndodhen edhe aktorët Hollywoodit, e jo neve në Kosovë, po, shpresoj që dhe mundë s'kena diqka keq kuptime edhe në tarnë. Jo, jo. Këto jenë gjithë herë qapë sënë është sënë, edhe këto jenë pësimë, për neve gjithë njënë, pa morë parasyshë. Mi kuptu. Ok, për me e folë të guftë. Edhe për me e normal që... Valim dirës shumë, respekt edhe nervës, të rajfatit, gjithat mirat. Valim dirës. Shpesaj që sezonin tjetër kime pos. Shala, gjithashtu apër. Jo veç ti, po gjithë ta kolegë konkurent që kina pos, se dojtë mi aurut mirën të ndër. Valim dirës shumë, Runa. Ska bënë një respekt si shumë. Edhe ne, një përshëndritje, po, me gjithë rasin. Shumë fa dirës, shumë respekt. Edhe për ty. Valim dirës shumë.